Garancin për mbrojtjen e Kosovës e përsëriti edhe në Serbi. Ministri i Gjermani i Mbrojtjes, Boris Pistorius, ja tha në sy presidentit serb Aleksandar Vučić se vendi i ti tij do të vazhdojë ta ndihmojë me armë dhe në fushën ushtarake forcën e sigurisë së Kosovës. Kjo ngjalli zemërimin e Nikoqirit, i cili u detyrua të garantonte se Beogradi nuk do të befasojë askënd me lëvizje ushtarake. Një tjetër kritike si edhe nga Berlini ishtë ajo për raportet e ngushta me Serbis dhe Rusis, duke paralej mruar se kjo pengon rrugën drejt antarësimit në bashkimin e Europian. Sa është ndikimi Rusis në Serbi do të t'ja përgjigjen në këtë pyëtje. Perceptimi në është se kam jaftë ndikim në shumë kanale. Serbia duhet t'i gjejë mënyrë në saj për të përbalur me këtë dhe Serbia duhet të marë përgjejsin dhe rolin në saj në rajon, se si do të komunikoj për të gjitha vështirësit me të gjitha gjërat të cilat perceptohen si një provokim por nuk ka rrug drejt bashkimit e Europian për mes konflikteve në rajon dhe kjo duhet komunikuar qartë. Ministri Gjerman kërkoj që Serbia ta një Kosovën dhe të reduktoj prezencë në ushtarake në kufirin me zvendeve, dërsa Vucici u përgjigji i rrituar duke thënë se Beogradi dhe Berlini dajnë qëndrimet të kundërta për këtë temë. Presidenti Serb për sëriti retorikën e zakonshme duke akuzuar krye ministrin Albin Kurti se me vendimin për dinarin potenton të bëjë spastrimet nik në Kosovë. Sa i përket mardhënjeve me Rusin, unë shpjegova specifikat e qëndrimit të Serbis, kartën o Kobës, mardhënjit me Kosovën dhe deklarova si gjithë shka që tha Pistorius për integritetin teritorial të Ukrajinës është e vërtet. Dhe në në Serbije di më së miri se si duket, kur i mohon dikujt të drejta të barabarta për integritetin teritorial. Në asë një mënirë nuk e kërcenojnë bashkëpunimin më Ukrajinën, do të marrë pjesë në samitin në Tiranë. Presidentin Putin nuk e kam parë për dy vjetë, përveç një takim shumë të shkurtën në samitin në kinë. Nuk kam qfarë të fshë. Dër të tjera, Ministri Gjermanin Brojtjes në nëvizoj në Serbi se hetimi për sulmin në Bajnsk është vendimtar për atoj që do të pasoj.